e dini në fakt me gjithë atë çka po përjetojmë. There is a new fresh joke. Ka një shaka. Është një shaka e freskët për europesimizmin, optimizmin në Shqipëri. Eurooptimistët thonë tashmë që Turqia do të bëhet antare në presidencën shqiptare, ndërkohë që europesimistët thonë që Shqipëria do të bëhet antar kur ketë presidencën Turqia. Kështu që I think joining is a big word. Antarësimi është një fjalë e madhe. Dhe në qoftë se do të më pyesni sot, a është Shqipëria gati për qenë antar e Bashkimit Evropian? Unë do të thoja jo. Nuk jemi gati për qenë antar të Bashkimit Evropian. Por ajo çfarë nuk kuptoj është shtyrja e fillimit të punës reale me negociatat pasi është marrë vendimi në vitin 2018 për t'i çelur këto negociata. Pasi kjo është puna reale për cilën ka nevojë vendi. Pra kur bëhet fjala për ta pranuar ose jo një antar të ri, pikë pari, kjo do të kërkojë kohë. Së dyti, miqtan evropian mund të mbështeten tek modeli turk dhe të thonë, jo, prisni, se ne akoma nuk jemi gati. Por në mënyrë që vend pra ti mbash vendet në këtë lloj pozicioni në këtë rast Shqipërinë, duke u thënë jo, dhe ne e dimë shumë mirë pse thonë jo, sepse disa vende kanë ca probleme të tjera, dhe për të shtuar shto ujë, shto miell, pra duhet bëni këtë, duhet bëni këtë tjetër, duhet bëni këtë tjetrën. Kjo nuk ka kuptim dhe duket mjaft skizofrenike, do thoja. Dhe ndërkohë kjo gjëja e Maqedonisë së Veriut dhe hapja e kësaj kutie pandore në marrëdhënien e pra dëmtimi një marrëdhënie të një vendi me Bashkimin Evropian, sepse një vend tjetër ka ca probleme historike për të zgjidhur, kjo mund të shndrohet në një shpërthim të madh për të gjithë. Imagjinojeni kur Serbia të jetë aty dhe Kroacia të thotë, le të shohim një herë historinë, sepse se çka një gjë aty që duhet ta zgjidhim, apo kur Shqipëria, apo kur Kosova, apo kur Serbia të jenë. Pra, duhet të shmangim, ta vëmë historinë në mes të procesit integrimit evropian.